Sa i përket sondazheve zgjedhje, u shihemi në zgjedhje dhe flasim. Sa i përket ndryshimit partive, Glauku prin. Zdia dini, po Glauku ka qenë edhe në PDK, edhe në AK, e tash është në VV. Po, me qenë se Glauku flet për etik, Glauku flet për guxim edhe për sinqeritet, unë ftoj Glauku njufcen, me marë guximin, edhe mu balafaqu me të vërtetën, jo mu më shef si shef i ti që u dashmja që i të vidën, edhe me kalëzu që është një vjetë ditë ka qenë shikë. Një vjetë ditë Glauku konjunkës, di adin kolegët, unë e ko marrë vesh 2 javë para si me dalë për vëndosjes, pe Glauku konjunkës. Dhe mas nej, më kanë konfirmu, një vjetë ditë Glauku konjunkës ka qenë në shërbimin informativ të Kosovës. Edhe i shkojnë mirë, edhe i shkojnë mirë, me marrë guximin, edhe me kalëzu, kur ka qenë Glauku në shikë, s'ka qenë vetë vëndosje. Kur ka qenë Glauku në shikë, s'ka qenë vetë vëndosje, dhe unë se kam problem. Veç ati që akon pas problem, që s'ka pas guximin me kalëzu, me thonë njerëz jem kohën qëtu kom ponu një vjetë, që të punë e kom bo, ditë e mirë. Me qenë se po falni si kadria e shef kadrin, mirë me kalëzu ti, e ndash herën tjetë edhe për tjertë, po kalëzujmë një ka një që një kohën në shikë vetë o Glauku. Glauku konjuca kunder replikë një minuta dhe këthenë në temë, ju kësha ljut, mas mire. I pranej pretendimet e Dardanit vishme një kusht. Nëse ka nëj fakt edhe nëj argument për shpifjen, unë e i pranej. Vesh nëse ka.